2022 ka shënuar një rritje të numrit personave COVID pozitiv në rrethin e Gjirokastrës. Deri në këtë moment që po flasim aktiv janë gati 600 persona. Kryesisht janë grup moshat e reja. Qendja shëndetësore e tyre ndiqet nga mjeku i familjes. Deri në këtë moment që po flasim në rrethin e Gjirokastrës nuk kemi shënuar asnjë vdekje nga COVID-i. Por mund të themi që pjesa më e madhe e personave të cilët janë COVID pozitiv, nuk i kanë respektuar masat anti-COVID. Një pjesë e mirë e tyre mund të shqipëm që edhe shëtit lirisht në përruk, duke mos mbajtë rras maska. Që të gjithë këta personat që janë COVID pozitiv, monitorohet nga grupi punës, ku futet e policia dhe inspektoriat i sanitar shtetëror. Por pavarësisht ka edhe shumë personat të cilët janë të papërgjishëm, që edhe me një person nuk mund të vendosim çdo personit COVID në policë nga pas. Nuk mund të themi që është respektuar 100% protokolli, por pavarësisht kësaj, ka u varë nga ndërgjegja dhe ndërgjegjësi në njerëzë. Mund të themi që në rrethin e Gjirokastrës deri në këtë moment që po flasim nuk kemi asnjë shkollë ose institucion arsimor të mbyllur. Kemi një numër qoftë të mësuesve të arsimtarëve ose dhe pedagogëve që janë COVID pozitiv, por kjo nuk bën ndonjë problem ose shqetësim për mbylljen e atyre institucioneve arsimore. Ka edhe nxënës të prekur, por është një numër i ulët, por aq nxënës sa ka rreth i Gjirokastrës të tëra bashkitë duke futur dhe bashkinë e Libovës dhe Drobullit, në këtë numër nuk e kalon më shumë se 50-60 nxënës. Mund të themi që është vendi i parë në Shqipëri në lidhje me vaksinimin, por në këto periudhë, sidomos në këto 3 javë të para të janarit, kemi pësuar një rënje, për shkak se kemi rritje të numrit personal COVID pozitiv. Dhe pjesa më e madhe atyre personave të cilët janë COVID pozitiv, mos të jemi 70-80% atyre, janë personat pa vaksinuar.